Në 32 vjetorin e miratimit e konventës ndërkomtare për të drejtat e fëmijeve, krerët e institucioneve vendore ndërkomtare thanë se të gjithë fëmijët duhet të kenë mundësin për të rritur në një mjedis të sigurt. Gjatë shënimit të kësaj dite në Kosovë, kryeministri Kurti tha se fëmijët janë qytetarët më të cenueshëm në vend. Fëmijët janë qytetarët më të cenueshëm në Kosovë, kështu tha kryeministri i vendit Albin Kurti në shënimin e ditës së konventës për të drejtat e fëmijëve. Shefi qeveritar tha se çdo fëmijë duhet të ketë mundësi për të rritur në një mjedis të sigurt dhe të shëndetshëm, që ua mundëson të përmbushin potencialet. Kosova ka popullsin më të re në Evropë. 31% popullsisë Kosovës është nga 0 deri në 18 vjeç, pra gati 1/3 e popullsisë janë të mitur, e të cilët janë qytetarët tanë më të cenueshëm. Është me rëndësi që të pyesim se çfarë mendojnë ata e të marrim parasysh atë që thonë në hartimin e politikave për mbrojtjen e tyre. Për shefin e zyrës së BE-s në Kosovë, të rinjt janë pasuria më e vlefshme në Kosovë, ndërsa koordinatorja OKB-s për zhvillim theksoi se shumë fëmijë të komuniteteve në Kosovë nuk janë të barabartë. When consulted, young people janë konsultuar të rinjë që kanë shprehur shqetësimet e tyre se shkollat nuk po i përgatitin për jetë dhe punë, dhe reformat në arsim diskutohen si prioritet në secilin formë të diskutimit të politikave që kemi me autoritetet e Kosovës. Shpresojmë se qeveria do të mbaj premtimin e saj dhe do të trajtoj me rëndësi arsimin dhe kapitalin njerëzor. Investimit e këtë rinjë është i vetmi investim me kthim të garantuar. Gjysma e fëmijëve në botë janë prekur nga mbyllja e plotë ose pjesëshme e shkollave. Gjysma e fëmijëve të botës, qindra milion fëmijë, do të prekën përsa i përket mundësive të tyre të të mësuarit. Kështu që ajo që u është privuar nuk është vetëm mësimi formal, njohja formale, por edhe socializimi, mënyra e të qenit bashkë, edukimi qytetar, një mundësi për të qenë pjesë e botës dhe për të pasur mundësi të barabarta. Ndërka që shefja zyrës e UNICEF-it tha se të rinjë nga Kosova po i tregojnë botës se mund të frymëzojnë edhe shumë të rinjë të tjerë. Today, children are facing new challenges. Sot fëmijët po përballen me sfida të reja, sfida që ishin të pa imagjinueshme kur u themelua UNICEF 75 vjet më parë, apo edhe në vitin 1989 kur u miratua konventa për të drejtat e fëmijës, siç janë ndryshimet klimatike, shtimi i migrimit, siguria në botën online, konfliktet që zgjasin gjithnjë më shumë dhe sigurisht pandemia COVID-19. Nga aty u bë thirrje që fëmijët të vaksinohen në mënyrë që si pasojë COVID-19 të mos mbyllen shkollat.